Ekonomia shqiptare vlerësohet se do të ketë një ecuri të kënaqshme edhe gjatë këtij viti, duke tejkaluar krizën e çmimeve. Në bilancin vjetor, Ministri i Financave Ervin Mete theksoi se së shpejti do të zbardhen vendimet për rritjen e pagave, të cilat pritet të prekin nivelin 900 euro, ndërsa fondi prej 1 miliard euro është i akorduar nga Bashkimi Evropian, pritet të nxisë procesin e integrimit të vendit. Pra nuk ka një komponent në këtë format të drejt për drejt ku mund të aplikojnë bizneset. Shumë e rëndësishme për të theksuar është që disbursimet lidhen me përmbushje të reformave. Ne jemi në një diskutim me komisionin, me të cilin arrihet një plan i dakordsuar në hark kohor 6 mujor dhe 1 vjeçar për gjatë kohës gjatjes 3 vjeçare të planit të rritjes, ku me përmbushjen e reformave bëhen edhe disbursimet. Luhatjet e forta të kursit të këmbimit, ministri i cilësoi si një tregues të forcimit të ekonomisë. Forcimi i lekut është reflektim i forcimit të ekonomisë. Nëse, si që përmanda, ne kemi vetëm në 9 mujor 3.2 miliard euro flukse hyrse nga turizmi, sigurisht që kjo ndikon pastaj në forcimin e monedhës vendase. Gjatë këtij viti u paralajmërua se do të ketë një rishikim të çmimeve të referencës për apartamentet në Bregdet. Kur të aplikohet ky çmim referencë, edhe sot, edhe në Tiranë ku u rritën në mes të vitit, do të merret parasysh mosha e ndërtesës, që do të thotë për një ndërtesë me mosh më të vjetër, për çdo vit vjetërsie do të zbritet çmimi i referencës me 1%, në mënyrë që ato që janë godina më të vjetra të mund të reflektojë çmimi i referencës sa më afër realitetit dhe të ketë një shkontim apo amortizim kur shitet pasuria. Po ashtu Mete ritheksoi edhe një herë se vjen puna për rishikimin e skemës së pensioneve dhe skemës së ndihmës sociale.